Nëntë të shenjat që jep trupi kur vuani nga anemia. Anemia si pasojë e mungesës së ekurit është një nga llojet më të përhapura të sëmundjes. Megjithatë, shumë njerëz janë të pavetëdijshëm për simptomat e anemisë. Kur njeriu vuan nga mungesa e ekurit, organizmi nuk prodhon dot rryaza të mjaftueshme të kuqe të gjakut. Gjakderdhja është një nga shkaqet e përhapura të mungesës së ekurit. Nga të dhënat Healthline, ndërgjegjësimi për simptomat e anemisë mund të ndihmojë njerëzit të shmangin komplikacionet e panevojshme dhe rrezikun shëndetësor. Sipas Healthline, këto janë shenjat paralajmëruese të anemisë: lodhje dhe mungesë energjie, ankthi, që shoqërohet me rritje të rrahjeve të zemrës, sëmundjet që dallohen nga syt, dhimbje të kokës, mpirje, vështirësi në përqendrim, vështirësi në frymëmarrje, arrahje të çrregullta të zemrës dhe pagjumësi. Nëse keni këto shenja, bëni një konsult me mjekun tuaj. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat nga mjeku juaj.